Unë e mora vesh këto ditë vendimin e qeverisë për centralizimin e televizioneve private dhe më kujtua koha e kooperativizimit, kur prona private u mbloth me dhunë dhe u krijuan kooperativat e famshme bujqësore, në të cilët fshatarësia kooperativiste i njohi rënimin e saj, edhe televizionit, edhe arti dhe kultura në këto kora antiko, do thoja, po njohin të njëjta duhuri. Pra, grumbullimi dhe kontrolli, monitorimi nga qeveria dhe organet e saj, do thotë që media e lirë të vi drejt fundit të saj. Është për të shqetësuar, janë fakte të cilat një intelektual dhe një shkrimtar e bën të mendojë. Pra, ne synojmë një demokraci dhe një pluralizëm idesh dhe ne në të kundërt ne po shkojmë drejt zhdukjes së kësaj demokracie. Është një shqetësim i madh.